intervista e ditës në Radio Ngjallja. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, jemi në ambientet e kishës katedrale Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë dhe jemi me klerikun që shërben në kishën e Shëmprokopit, me At Ilia Maznikun, me të cilin sot do të flasim për një shenjtor mjaft të madh dhe të dashur të kishës sonë ortodokse. Sot kalendari shënon 10 shkurt dhe sot kisha jonë shenjt kujton dhe kremton Shën Haralambin. At Ilia, faleminderit shumë që pranuat sërish të vini në mikrofonin e Radios Ngjallja. Është një kënaqësi e përhershme, Konstante. Dhe ne ju falenderojmë shumë, At Ilia, dhe për këtë bashkëpunim të shkëlqyer që kemi midis nesh, dhe jemi të bekuar që të flasim sërish për një fest apo një shenjtor të madh që feston kisha. Pa mbur kohë, At Ilia, mund na tregoni shkurtimisht për jetën e këtij shenjtori të madh të kishës sonë për Shën Haralambin? Është gjithmonë kënaqësi që të flasësh për jetët e bekuara e të shenjta të gjithë këtyre etërve të mëdhenj të kishës që kanë dalë nga gjiri i kishës për 2000 vjet me radhë dhe janë yje të ndritshëm në qiellin e kishës sonë që na ndriçojnë, na tregojnë rrugën për në mbretërinë e Perëndisë. Ky shenjt i bekuar, pra Shën Haralambi, vjen në jetë në vitet apostolike, pra rreth viteve 90 pas Krishtit. Lindet dhe jeton në qytetin e Magnezis afër Izmirit, në Azin e Vogël, që po t'i referohemi fakte dhe është një tokë e ungjillizuar nga apostujt dhe me shumë prodhimtari përsa i përket fruteve të besimit. Shumë njerëz masivisht në ato krahina përqafuan fenë krishterë dhe me gjithë persekutimin e egër që fillon kryesisht me Cezar Neronin, i cili njëhet si persekutori i parë dhe më i egër, më i tmerrshëm i krishterimit në vitet 60 pas Krishtit, her mbas here kisha kalonte her periudha qetësie të përkohshme, her periudha përndjekjesh të përgjakshme. Shën Haralambi, duke qenë i spikatur në virtytet e tij, në besimin e tij të palëkundur tek Perëndia i vërtet, tek Trinia e shenjtë, tek Zoti dhe Shpëtimtari Jezu Krisht, ai spikat në komunitetin e tij dhe ata e zgjedhin si kryebariun e tyre, dhe një tradit thotë që ai ishte thjesht një prift, nëse një tradit thotë që ai ishte një kryeprift, ishte një peshkop. Dhe udhëhiqte si një Mojsi i vërtet grigjen e Zotit drejt udhëtimit ton toksor për në mbretërinë e Perëndisë. Kjo bëri që në momentin që në Rom sundonte Septim Severi, perandori romak, ai urdhëroi një përndjekje gjatë kohës së mbretërimit të tij dhe guvernatori i Magnezis, që ishte Duka, urdhëroi përndjekjen e të krishterëve dhe personi i parë që u arrestua ishte pikërisht Shën Haralambi, i cili ishte lider i kishës në atë kohë dhe u urdhërua torturimi i tij mizor dhe me gjithë moshën e tij të thyer që sipas traditës thuhet që ishte në moshën 113 vjeç, ishte e themi gati si një Mojsi i dytë për popullin e kishës, për popullin e Perëndisë. Dhe nuk e kurseu, thash, me gjithë moshën e tij të madhe që ta vinte në tortura të tmerrshme. Dhe një nga torturat ishte rrjepja e lëkurës. Dhe duke parë qëndrimin burror i cili po frymëzonte, jo po i tremte, po i frymëzonte të krishterët që të qëndronin më të fortë në besim, Duka turret si çmendur që t'i shtoj më tepër mundimet e shenjtit dhe me dorën e ti të rrjep lëkurën e Shën Haralambit. Por në çast erdhi ndëshkimi i nor, angjëlli Zoti i preu të dyja duart dhe duart mbetën të varura në trupin e Shën Haralambit. Kjo shkaktoi një tronditë shumë të madhe tek Duka, por dhe tek xhelatët që po e torturonin. Në këtë moment Duka pendohet për veprimin e ti dhe i kërkon ndërmjetësim shenjtorit që ta shpëtojë nga kjo torturë të mërshme dhe pohoj besimin në Jezu Krishtin. Atëherë Shën Haralambi ju lut Perëndis që t'i ndjej përndjekësit e tij dhe ndodhi mrekullia që duart e Dukës u ngjitën prap dhe ai xhelatët që ishin aty prezent që po e torturon, që ishin Porfiri dhe Vapti, po dhe tre gratë tjerë aristokrati që u ndodhen aty gjatë kohës që torturohej shenjti, pranuan besimin në Zotin tonë Jezu Krisht dhe u pagëzuan.
Kjo pati një impakt shumë të madh në gjithë qytetin dhe në gjithë ata që asistonin gjatë kohës që torturohej shenjti dhe turmat e njerëzve rendën dhe ranë në këmbë të shenjtorit, mohuan paganizmin, rrëfyen besimin në Zotin tonë Jezu Krisht dhe u pagzuan masivisht nga shën aralambje. Më vonë shikojmë që në Rom situata ndryshuan dhe rikthehet edhe një herë ajo faza e përsekutimit dhe përndjekjes dhe meqense fama e shenjtorit ishte shumë e përhapur në gjithë zonën, perandori urdhëroi që atë ta ashtu të lidhur ta sillin në Antioki dhe aty do vazhdonte si themi pjesa e torturimit dhe mundimit të shenjtorit. Dhe mbasi e keq trajtuan dhe rranë, e hipën mbi një kafsh, e hipën mbrapsht në kal të lidhur dhe duke i ngulur dhe gozhda në shpinë që edhe ti kryonin dhimbje, edhe ta tallnin shenjtorin, dhe ashtu duke ecur kafsha përmes qytetit dhe paganët e tallnin. Por ndodhi një çudi. Kafsha e pamend foli me zë njeriu dhe i shau të gjithë ata që ishin aty për pabesërinë e tyre dhe për shtjellin e tyre çnjerëzore karshi shenjtorit. Dhe për momentin daloi për ndjekja dhe septim severi, domethënë perandori që asistonte gjatë torturimit, e futi në mendime, domethënë dhe sikur u frenua pak dhe përveç kësaj për shembull, shenjti që ta binte perandorin që besimi i tij ishte një besim i vërtetë dhe jo i gënjeshtër, dhe ai nuk bënte magjira, po ishte njëri që besonte te Krishti me fuqinë e Krishtit bëheshin të gjitha këto. Ai në prezencë të mbretit duke i bërë shenjën e kryqit, shëroi një të demonizuar. Dhe ngjalli dhe një të vdekur madje. Kjo bëri që për një periudhë kohe, me gjithë torturat që ishin bërë shenjtit, domthonë dhe një nga torturat ishte thyrje e nofullave me gur, ata nuk arritën dot që ta mundnin shenjtin dhe ai për momentin domthonë perandori urdhëroi të ndaloheshin torturat. Mbas një muaji, thot tradita, thot perandori përsëri thot ju kthy ai tërbimi dhe ajo inati dhe urrëtia kundër krishterëve dhe vendosi që ta torturonte përsëri shenjtin. Atëre bija e cila ishte një krishterë sa po mori vesh urdhën që kishte dhënë perandori, vajti tek Iati dhe u lut me përgjërata që mos vazhdonte me këtë lloj torture për të krishterët, aq më tepër për Shënarallamin që ishte lideri i tyre. Dhe Galinia e bija pra ju lut që të lutem atë ndaloje përndjekjen e të krishterëve sepse ti po bën një padrejti kundra këtyre njerëzve dhe faji i tyre i vetëm, nëse mund quhet i tillë, ishte thjesht pse besonin te Krishti dhe ishte e padrejtë që ata torturoheshin. Megjithatë, me zemërkurësinë e tij dhe mos pendimin e tij, perandori urdhëroi që t'i vinin shenjtit tot një kapisër si kal, që ta turpronin në publik dhe ta shëtisnin për ta tallur nëpër qytet. Dhe në fund vendosën morën urdhër pra që t'i prinin kokën sepse gjithë kjo torturë, gjithë kjo turprim, gjithë kjo mundim që ata përpiqeshin t'i bënin publik, kthehej në të kundër dhe domosdoshmë njerëzit e admironin shenjtorin. Fama e tij rritej dhe lavdia e Krishtit dhe e krishterimit përhapi në të gjithë njerëzit, në gjithë paganët e asaj kohe. Ndërkohë që e çonin për ta martirizuar, shenjti i lodhur nga torturat dhe me moshën e tij të madhe, tham që ishte 113 vjeç, ndaloi në një shtyllë të thatë u mbështet pranë një shtyllë druri për t'u shplodhur pak dhe ndodhi çudia thot dhe më një herë thot shtylla filloi të çlironte filiza të rinj, të çelnin pra gjethe. Dhe të gjithë që e panë u mahnitën nga kjo çudi që bëri shenjti. Dhe më në fund e çuan në vendin e ekzekutimit dhe para se çelati të ngrinte shpatën për t'i prerë kokën shenjtit, Zoti Krisht, që mos ta linte shenjtin që ishte munduar kaq shumë për emrin e tij, i mori shpirtin pra para se xhelati t'i printe kokën. Dhe kështu e dha shpirtin e tij tek Zoti në 10 shkurt të vitit 202 pas Krishtit. Në historinë e kishës, ky shenjti lavdishëm është lutur vazhdimisht, trupi i tij, gjithë ata që kanë nderuar, domo lipsanin e tij dhe kokën e tij të shenjtë, e cila gjendet në monastirin Shën Stefanit në Meteora të Greqisë, gjithmonë kanë marrë shërime nga të gjitha sëmundjet, nga të gjitha problematikat, të demonizuarit janë çliruar. Por kryesisht është bërë i famshëm për ndalimin e epidemive të ndryshme. Kryesisht të epidemisë së murtajes, kur ka ndodhur për shkak që ka rënë epidemia të murtajes, klerikët dhe populli kanë marrë kokën e shenjtit, kanë bërë litanier, kanë bërë lutje dhe shenjti ka ndërmjetësuar dhe ka ndaluar epidemitë që të bënin kërdin në masën e gjerë të njerëzve.
në greqisht emri Haralamb përkthehet gëzim i ndritshëm. Pra Hara është gëzim dhe Lambos do të thonë është dritë, pikërisht gëzim i ndritshëm. Shumë mund ta përkthejmë emrin e këtij shenjtori të mrekullueshëm të kishës sonë. Atilia, në përlëshorin e shenjtit himnografi shkruan: Kolone patundshme e kishës o Haralamb, kandil i pashuar i tër botës o shenjt, u shfaqe plot me lavdi, ndrite mbi tër dhen me dëshmim dhe me vuajtje, shove paganizm në errët, lutu pra Zotit Krisht të shpëtohen shpirtrat tan. Përse kisha e shenjt, Atilia, e quan pra shën Haralambin kolone patundshme apo kandil i pashuar i tër botës? Po ti referohemi këtyre krahasimeve, pra si në rastin e kolonës, ashtu edhe të kandilit, të gjithë e dim mirë, domethënë që kolonat në jetën e përditshme përdoren për të mbajtur ngrehina, për të mbajtur ndërtesa. Dhe mbajnë një peshë shumë të madhe. Dhe pa këto kolona nuk mban ngrehina. Dhe kryerisht prandaj kanë përdorur referenca të tilla etrit e shenjtë kur kanë ndërtuar himnografinë e kishës. Për të nderuar këta shenjtor e kanë krahasuar me kolonën. Ashtu si një kolonë mban gjithë ngrehinë e ndërtesës, kështu edhe këta shenjtor të bekuar kanë mbajtur në shpinën e tyre, domethënë me virtytet e tyre, me besimin e tyre, me përkushtimin e tyre, me vuajtjet dhe martirizimet e tyre, kanë mbajtur barë të tilla të besës dhe janë bër themeli i besimit të krishterë, sepse shenjtorët imituan Zotin Krisht në të gjitha. Ashtu si Zoti Krisht me therrorizimin e tij, me vetë sakrifikimin e tij vullnetar, u bë themeli, u bë kryeqipi, siç thotë Ungjilli, i kishës, duke e larë pra me këtë gjak dhe duke e fituar kishën, duke e nxjerrë të pastër dhe të panjohshme përpara Perëndisë atë. Kështu të gjithë shenjtorët, duke imituar Zotin Krisht në të gjitha, ashtu si thotë Shën Pavli Hynor, më imitoni mua ashtu siç unë imitoj Krishtin, të gjithë ta pra imituan Zotin Krisht dhe ne prandaj kemi model frymëzimi këta etër të nderuar dhe që mbajtën mbi shpatullat e tyre dhe u bën model pra i besës së përkohër, i virtytit, i çdo gjëje të shenjtë të bekuar dhe ata vun themelin e besës, domethënë qof nga ana dogmatike qof nga ana e virtyteve. Përdor vetëm krahasimin e kolonës, por në të njëjtin funksion është edhe kandili, siç thot Zoti në Ungjill që jeni drita e botës. Një kandil kur ndizet nuk vihet nën shinik, por vihet mbi kandiler që ndriçoj gjithë ambientin, gjithë shtëpinë e kështu me radhë. Kështu pra edhe kisha, prandaj e krahason Shën Haralambin me këtë kandil, me këtë dritë, me qëllim që të kuptohet që ai u bë dritë me modelin e sjelljes dhe të virtytit e jetës së tij të bekuar. Atilia, siç na treguat edhe në jetën e tij, në jetën e këtij shenjtori të madh, pavarësisht torturave shënjërzore dhe barbare ndaj shenjtit, të pabesët nuk mundën dot ta thyenin shpirtin e tij dhe as ta trondisnin mendjen e tij. Në fakt dikush që lexon jetën e këtij shenjtori apo dhe jetën e shenjtorëve të tjerë martir, ngrehin pyetje natyrshëm, nga buron gjithë kjo fuqi dhe kurajo kaq e madhe. Shiko, asgjë nuk ndodh në një ditë. Sepse shpesh kur dëgjojmë aktet e martirëve vërtet mahnitemi e themi që nga buron kjo fuqi kaq e madhe, domethënë që tarish po të përballosh martirizime të tilla që vetëm kur i shikon trembesh, jo ti pësosh vet. Ajo çfarë i bën të lavdishëm këta martirë është që ata fjalën e Zotit jo thjesht e lexuan, po u mishëruan me fjalën e Zotit, pra e bën fjalën e Zotit pjesë të jetës së tyre. Zoti thot në Ungjill, thot, nëse më doni mua, ruani porositë e mia. Dhe ata i deshën aq shumë Zotin, sa i vun në zbatim të gjitha porositë e Zotit, dhe ruajtje porosive vjen hap mbas hapi. Do më thënë, fillojmë, le themi, me porosit kryesor 10 komandamentet, mos vrit, mos vjedh, mos bëj tradhti bashkëtor, mos gënje, mos mashtro, mos lakmogjen e tij nderatet në tëndën në tëndën kështu me radhë. Dhe pastaj vazhdojmë me rujtën e këtyre porosive që dha Zoti Krisht në këndvështrimin e dhjatës së re, sepse për shembull, nëse Zoti Krisht thotë, ju keni dëgjuar që i thënë të vjetën mos vrisni, po un po ju them edhe në rast se i thua budalla vllai tënd, meriton dalësh para gjykatës. Pra, rujtja e porosive shkon nga një shkallë në një shkallë tjetër dhe të çon në shkallën e përsosmërisë, në atë që quhet theosis, në atë që quhet hyjnizim. Dhe kjo është thirrja që duhet të ketë një krishter. Ata
ndryshe nga të tjerët, prandaj u bën të lavdishëm dhe të përjetshëm, është që pra shenjtorët e kishës i dëgjuan dhe i vunë në zbatim në jetën e përditshme porositë e Zotit. Ruajtja e porosisë thodhi që ata u bën një me Zotin dhe u bën dritë si vetë Perëndia u bë dritë, u bë rrezatim dhe model frymëzimi për të gjithë neve në shekuj. Atilia, në fakt, sa herë që vjen kjo periudhë e shkurtit dhe kur ne kujtojmë edhe në kishën tonë Shën Aralambin apo edhe Shën Vlashin, shikojmë që ky shenjtor, pra Shën Aralambi, nderohet kaq shumë dhe me kaq solemnitet edhe në ditët tona. Pse ndos kjo? Sepse shembulli që ata dhanë është një shembull unik dhe i papërsëritshëm. Do të thonë, sakrificat e tyre, dashuria e tyre, besimi i tyre është ajo që thot ungjilli që kur shkon mbjellsin në ar për të hedhur farën, thot, një pjesë thot ra thot në rrugë, thot, një pjesë ra në zallish, thot, një pjesë ra në ferra, një pjesë ra në tokë mirë. Këta janë pikrisht toka e mirë, e cila thot aty ungjilli më vonë, thot, që një pjesë do të dha 30%, thot, një pjesë 60%, një pjesë 100%. Ajo që i bën kaq lavdishëm këta shenjtorë që ne kujtojmë shpesh, është që arritën dhan maksimum dhan 100%. Domethënë që hoqën dorë plotësisht nga kënaqësitë e përjetimit të kësaj bote dhe u dhan tërësisht tek Perëndia. Nuk shijuan asgjë nga kjo botë, të gjitha dëshirat e tyre e shpirtit vënë në dispozicion të mbretërisë së Perëndisë. Pra, shpirti triumfoi mbi dëshirat trupore, pasionet trupore dhe kënaqësitë e përkohshme të kësaj bote. Dhe me që e luftuan dhe e fituan këtë betejë të mirë, ata arritën këtë lloj lavdije që janë modele, janë etalone, janë udhërrëfyes në rrugtimin ton drejt mbretërisë së Perëndisë. Ashtu siç askush nuk përshkron dot një rrugë nga një destinacion A në destinacion B, nëse nuk shikon tabelat rrugës që janë udhëzues të shpejtësisë, të kujdesit që tregon gjendjen e rrugës apo kështu me radhë. Kështu dhe këta janë gur kilometrazhi, janë tabela udhërrëfyese që na mësojnë neve në rrugën për të vajtur në mbretërinë e Perëndisë. Edhe një pyetje të fundit, Atilia. Kisha e shenjtë na i sjell çdo vit festat e shenjtorëve të saj. Por si mund të ndjekim shembullin e tij, pra në rastin e Shën Aralambit, në kohrat që ne po jetojmë dhe si mund të frymëzohemi nga jeta dhe vepra e tyre? Është një diçka që duhet ta theksojmë, duhet ta themi patjetër. Ka dy kategori të krishterësh edhe sot në kohët tona. Megjithëse quhen kohët moderne, kohët e tjera tjera, sekulare, një në tjetër, e ka emërtime të ndryshme epoka ku ne jetojmë. Ka dy lloj kategori njerëzish. Ka njerëz që vendosin që në jetë janë protagonist dhe ka njerëz që vendosin që në jetën e tyre janë spektator. Ata që janë protagonist janë ata pikërisht që luftojnë në arenë, që përplasen, që luftojnë për të fituar, por edhe ata nuk kurorëzojnë të gjithë, po kurorëzojnë vetëm ata që luftojnë sipas rregullave të ndryshme, si thotë Shën Pavli. Jo të tërë ato që garojnë, thot, kurorëzojnë, por ata që garojnë sipas rregullave, thot. Dhe ata kurorëzojnë në fund me kurorën e lavdisë. Ndërsa të krishterët e tjerë që nuk pranojnë të bëhen protagonistë, nuk pranojnë të luftojnë dhe të përpiqen në rrugën e virtytit, ngelen spektator, shijojnë nga larg përpjekjet e tjerëve, po vetë nuk përpiqen dhe nuk kanë asnjë përfitim në fund fare. Pra ata e përjetojnë nga larg, shikojnë përpjekjen e të tjerëve, herë i përgëzojnë e herë i akuzojnë etj. Etj. Siç ndodh kur shkojmë në një stadium që jo të gjithë janë të kënaqur, herë shprehin me broritje kënaqësinë tonë pro atyre që po përpiqen atje në stadium dhe herë dalin kundra me sharë dhe ofendime. Por mbeten gjithmonë spektator, jo protagonist. Protagonist mbeten ata që luftojnë në arenë. Dhe ata e kanë hak të kurorëzohen fund fare. E meritojnë kurorën e lavdisë. Kështu ndodh pra edhe me këta shenjtorët e kishës sonë që gjithmonë mbeten shembull frymëzimi, por problemi që ndon tek ne jo tek ata është tek pranimi i thirrjes. Nëse do pranojmë të jemi protagonist apo do të vazhdojmë të mbetemi spektator. Sepse shpesh na pëlqen është komode të jemi spektator, të shikojmë nga larg përpjekjet e tjerëve, t'i admirojmë, ti falenderojmë, ti lutemi, por përpjekjet e tyre nuk i bëjmë. Ndërkohë që etri thonë që nderimi i vërtet i shenjtorëve është imitimi i tyre në jetën tonë të përditshme. Atilia, unë ju falenderoj shumë për këtë temë që zhvilluam së bashku mbi jetën, veprën, rëndësinë e këtij shenjtori të madh kishës sonë, siç është edhe Shën Aralambi, dhe gjej rastin dhe momentin që të uroj të gjithë ata që mbajnë emrin e këtij shenjtori të madh dhe kemi në kishën tonë shumë besimtarë, klerik që mbajnë emrin e këtij shenjtori, gëzuar për shumë vjet dhe vite të bekuara. Gëzuar dhe të kemi uratën e Shën Aralambit për shumë vjet.
Amin. Të nderuar miq Radio Sinjallje, ishim me klerikun e kishës Shën Prokopit, me Atilia Maznikun, ku solëm për ju temën dhe folëm për jetën dhe veprën e Shën Harlambit, që kisha e shenjtë dhe feston në datën 10 shkurt. Mirë dëgjofshim në emisionet e tjera. Dëgjuat intervista e ditës në Radio Ngjallja.